roli Ibrahim Rëgovës në konferencën e Rambujes, profesor? Ai ka qenë antar i delegacionit, ka përfaqësuar LDK-n. A ka pas ndikim? Tani realisht me fol kështu pa politike, pa anime, një njeri ose një grup ka pasë, s'ka qenë veç një njeri. Përfaqësuesi si shefi delegacionit të UÇK-s ka qenë Hashim Thaçi. Nuk më ka thirrë Albrajti me bind dikon të Rrugovës, nga kanë thirrë me bind Hashim Thaçin. Hashimi ishte faktori. Rrugova asnjëni nuk ka pas pesh për me vendos po ajo. I vetmi ka qenë delegacioni i UÇK-s. Në krye me Hashim Thaçin. Më thash, ai ka përfaqësuar, ai ka qenë shefi delegacionit. Sikur Rrugova që ka qenë shefi delegacionit, s'di kush ka qenë tjetër përveç Rrugovës. Hashimi ka shefi delegacionit të UÇK-s. Të UÇK-s. E kom dëgjuar një intervistë vetëm Sërujt edhe Blerim Shalës ku thonë ata që edhe ata kanë pas ndikim në konferencën e Rambujes. Shiqo, tani unë po them kam ndikim, ai po Cili ka qenë roli vetëm Sërujt? Nuk i ka pyet, ta kanë qenë një delegacion. Sërujt, Rrugova, Rrugova, një grup që kanë përfaqësuar intelektual, sa diun kështu ka qenë emërtimi i tyre. Ai ka pyet kush, pyetja di si është bëhet. Sigurisht ka pas pyetje, kanë bisedu, por Albright edhe këta tujt e kanë ditë që vetëm UÇK-ja ka fuqi për me vendosë. Këta ishin ata që luftojnë, këta ishin ata që bëjnë probleme. Nuk ishte Rrugova që kishte pushkën e ju thot aty në vetëm UÇK-ja ka pas forcë. Çka ju tha një komandant, se unë e di kështu gjatë biseda private, ju ka thonë diçka këtyve që nëse e nënshkruan? Jo, unë shkova në Rambujes, si thash. Edhe i tregova Gjavit Halitit. Aty jashtë ishte si quhet, Agim Qeku, edhe Kadri Veseli. Unë me Kadrin isha shumë i afër dhe i tregova si është situata në teren. Edhe i thash kështu shqip, përësia e Filon Fistekit, e njëshën se kisha prunën në spital në Ljubljan, që keni kujdes se asnjë prej delegacion, nëse në nënshkruani jeni të vdekur. Kush ka thonë kështu? Mos është Sabiti? Jo, se pi akuzoj, tani më bjen që me akuza e me rëmiko. O Sabiti, Sabit Geci. Edhe... I ka thonë ju vrasë nëse në nënshkruani? Po, tha thuju. Edhe unë i kalzova Luli. Luli pas ta erdhë me mu prej Parizit, erdhë në shtëpinë time, se unë ja pata qumë Sabitit, ishte duke u shërue pe i kamës, se pata qumë në operacion, e është histori tjetër, kur 3 serbe, në saltë operacionin një ikën doktorit, se i thuj, po kjo UÇK-s, kur ja shohen shipken e metalike të korroduar. Edhe ato bërtosin, më thirë profesori, thot, ku shë ky njeri, as pas ka dokumenta, as ka pasosh, edhe ja kanë shu sallën operacionit. Tani shkova unë, i tregova që shteti e din, mos u mërzit, se në atë kohë unë i kumë shti edhe Hashimat edhe krejt pa pasaporta. Do më krejt ta që ka ishin në UÇK s'kishin, edhe krejt jënë fut, kur ka ardhë Hashim Thaçi. Gjithmonë është prit, si kur me qenë shef, ose me tho president shteti, me mbrojtje, me do më thonë hotel, ku flajka Hashimi, e rrugishin ata shërbimi sekret. Se unë e bona Hashimin shumë important në Ljubljan. Para se me kalu të tema aktuale që është gjykata speciale që të koftu për që tem, edhe një detaj të vogël. Çka ke thonë Gjavit Halitit atë kujtohet kur të ka thirrë që e konë në skem? Po, ajo pastaj gjatë luftës unë isha në jahtën time, gjatë dimnit ishta se gjatë lufta gati 2 vjetë, ku je një jahtë, tha u knaqe, ku je në skem, tha, ti veç po knaqe, tha shiqa, nëse ka fillu lufta, me qëllim që kretë shqiptarë të vdesin, nalë nëse s'ka kuptim. Ju keni fillu, ju jeni trima, ne do t'ju shpallum herojson me në isha që vdesim ta gjatë luftës, po dojën kon luftës që në ka, shqyqyr që shpetun, unë e thash nuk e kam njerët, as nuk jem trim, se më kanë lutë eja në teren. Thesha faleminderit, nuk jem trim. Mi që përka të zënë, bravo, dhe në të gjitje. Mi që përka të zënë drejt. Profesor, a dolmi të tema, a i po e fjalimet përfundimtare të ish presidentit Hashim Thaçi, çka po mendon për gjykatën?
Jo, tani dy pyetje në këtu. Ndëgjova u majten me dignitet komentim, e qitën jo vehtën, ajo të katërtit, nuk e qitën vehtën në një, aq sa unë i kuptova, po edhe ashtu është, edhe e qitën Kosovën, tregun pse janë angazhu, për shkak lirisë që na ka mungu, edhe unë jam angazhu po jo në luftë, po me aq sa ku mujt, për shkak se neve na ka mungu diçka esenciale, ekzistenciale, pa cilën s'ka jetë, ishte liria. Edhe ajo më pëlqej se secili prej këtyre, pejt parit, dikush ma oratorik, dikush ma e kishin përgatit shumë mirë, u mbajten me dignitet. Do me thonë, liria nuk ka ardhur rasti, liria e Kosovës ka ardhur, si jo veç rezistencë, këta nuk kanë rezistu, këta kanë luftu. Tani dikush ma shumë, dikush ma pak. Nuk u dorëzun dhe më pëlqej. Kjo është e përgjigja, a i ke po? Po. Edhe që nuk shiqoj, po është Çka mendoni dhe me thonë për akuzat që ju kanë bën atyre, nëse s'gaboj 20 vite me radhë, shumë nga analist ndryshëm, nga opinionist, tu i thonë kriminela, tu i qujt hojna, tash njëjtit për dolin po i mbrojnë, a i ke po, bëse ke po, s'rasmi po. Po tani me thot drejten, unë kërë hi NATO i po ta lajme, kështu nuk shiqoj televizor, po kjo nuk është një ngjarje që mund t'jesh neutral edhe indiferent çka po ndodh në Hagë. Shiqo, nuk o çudi, ne do të pranojmë, gjyqi çdo kun bot përballet prej prokurorit, për këtë arsye ata i kanë akuzuar dhe janë atje, bëhet për mbrojtësit dhe gjykatësave. Absolutisht. Tani, për fat, nuk e përdori fjalën për fat keq, po mund të jetë edhe fat i mirë që shqiptarët vendisohen. Akuzat e para, sa unë i kom përcjell, nuk o bë nga prokurori i Hagës, janë bë nga shqiptarët. Për këta të katërt, bile kanë shku disa dhe ma larkë, që UÇK-ja ka bë krime lufte. Nga kush? A guxojna me përmend? Shiqo, janë qaq... Janë gazetar? Gazetar, opinionista, politikan, të gjithë. Akuzat e para nuk janë ngrit nga prokurori i Hagës, janë ngrit nga shqiptarët. Nëse i thuti presidentit ose në këtë rast Hashimit e Lulit, që i kom dëgju unë, i kom dëgju ti, po i kanë thonë Kadri Veseli, i kanë thonë kriminal. Që UÇK-ja, kjo është kriminal, kjo është kështu, në parlament Kosovës. I kanë thonë. I kanë thonë. Edhe e di kush i ka thonë. Edhe i din, po nuk është ajo zbulimi imi. Kryeparlamentare sot që është, i ka thonë Kadri Veselit, i ka thonë ti e kriminal. Kush? Kryeparlamentare sot që është. Tani, i ka thonë burro. Ti po shkon te fundit, po 10 vjet përpara. Du me tha, akuzat e para nuk janë të kësaj që pe përmend ti, kjo ka pas babgjyshin heroj. Jo, tamam punon në veç çfarë po kujtohet. Tani nuk e kum dëgjuar